I kemi tri pyetje të shpejta për ty. Është muaji i preferuar? Gushti. Gushti. Pëlqen më shumë gjanat e forta, kore më përshamu pices, pites e kështu, apo dbuta, si qulli, kaçamaku e këto? Dbuta. E buta. Qulli, kaçamaku e këto? Po, i pëlqen gjanat e buta, se të ishta figurativisht për me jasë spjegu. Lulja? Po, lulja. Cila? Po, vesh, cila lulja? Trandafili. Oh, trandafili. Trandafili. Mirë, atër po i marim përgjigjet, po i procesojmë dhe për pak dushi 2000 do të na e cilë dokumentin me parashikimin. Ama ngre a veshin dushit? Ska nevoja ja ka ngre veshin vetet, po, dushit. Po, s'kem gjanë ndorë në sezonja. A, që sa bukur, a? Shumë bukur. Apo shkojmë? Mirë, hajde. Do me thonë, dushi 2000 për ty pësot që je tip shumë krye fort. E vërti? Edhe shumë krenare. Shkojmë e vërti. Nuk pranon, normal që është të vërtit, ajtë dushi. Po që dushi që të punë e ka? Që të punë e ka. Sa dim po më bjen ka një herë. Po. Nuk pranon mendimin e tjetrit kur je e bindo në diçka. Mirë po, njëri ka një herë duhet me lujtë me thonë kështo dhe budallën njëtë. E din që e ka gabim, po është puna që ashtu, situata që shto ani. Dhe mësoje që ta se ma kolaj po kaloj shem. Po. Që shto po dhe dushi. Po, po, të dhe. Po, për ndryshe, po. A mëj, po, saj përket jetës së dashuris, pra, kjo vit premton kohë emocionuese, dhe do të gjeni një shpirt intrigues, ngrohtësia e të cilit përputhet me intensitetin e zjarrit të zemrës tuaj. Sidoqoftë duheni me kon e durueshme pasi po, kjo që po kjo varet, ajo është beçara, je beçare? Po, beçare. Po, këtu po. A ka qenë fillimi i vitit i dobishëm? A po ka qenë? E do me thonë, vazhdoni me qenë optimist, pa varsisht se qysh janë situatat në këto momente, sepse keni me qenë shumë energjik dhe në formë të shkëlqyshme në këtë raport. Po thotë edhe që duhet me kohën e durueshme, pasi që kjo lidhje që do të bëhet, nëse bëhet, kërkon kohë për të zhvilluar po. Në një marrëdhënie shpërblyese, ashtu që. A më pse që shpi thotë edhe këtu që nuk e lën kërkon indiferencë. Jo, tamam puna. Edhe kjo është një kohë që duhet me adin me qit pak erza kësaj marrëdhënie që ndoshta akoma nuk mund ta quash marrëdhënie, mirë po në mënyrë që me mbajt si në flak personin, adin si në adin thirra, si mos me lën rahat, si me shtime menu për ty të ngohen. Edhe për fund po thot që ky ka me qenë viti më i mirë për ty. Hajde presim. Çoqë. Ato para falset shumë e vërtet ko ka. A për që më i dush, po... Dere shpere një të nëmën. Po pra, dushi do me thonë është aparat fantastik, drini vazhdimisht e që në përditësën. Pa tjetër. Po nuk i konvenoj edit. Nuk i konvenoj. Si konvenoj që është... Ata dhe sira për jetë port, ta shajta vërtetoj. Po pra, dirin sa për që në ka qenë vërtet? 90%. A për që o edit. Shumë bandirit. Fajmë dirit shumë. Një duar drugitje për dushin. Një duar drugitje për dushin.